Përshëndetje miq të nderuar të televizionit Bojnë dhe mirë se takohemi së bashku. Në këtë intervistë të radhës do diskutojmë mbi fruthin I cili është momentalisht prezent në shoqërinë tonë. Në lidhje me këtë temë, unë kam ftuar doktor Anton Gjurafçaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirësegjet. Doktor, ne të fillojmë nga fillimi, nga fjala fruth. Çfarë do të thotë fruthi ose morbili? Ta shpjegojmë për gjithë ata të cilët ndoshta edhe nuk e dinë se çfarë do të thotë ky term, çfarë do thotë kjo fjalë. Në kuptim ky është emërtimi të cilët ne e bëjmë për morbilet. Është sëmundje infektive virale, e cila paraqitet zakonisht në sezonën e dimrit dhe pranverës, mirë po në rast të epidemi të vogla ose sporadike mund të paraqiten edhe gjatë tërë vitit. Është karakteristikë se zakonisht I godit fëmijën dhe ata I godit në moshën e re, dhe zakonisht edhe hyn në grupin e atyre sëmundjeve të fëmirisë, thotë edhe disa sëmundje tjera. Për shkak se në botën e zhvilluame si rezultat I zhvillimit të medicinës, arritjeve medicinale, njerëzit e përdorin vakcinën, paraqitja e tij në shumicën e rasteve ose në shumicën e vendeve në botë është zvogëluar në një minimum, madje mund të flasim edhe për zhdukjen krejtësisht. Kështu që edhe shkohet ka ajo që çdo sëmundje për të cilën gjendet vakcina, shkohet ka ajo që të largohet krejtësisht prej shoqërisë për shkak të prevencionit. Ka raste ashtu ka ndodhur me disa sëmundje tjera. Mirë po, edhe pse I godit fëmin, është një sëmundje jashtëzakonisht nxitse dhe mund të jetë mas shumtit për atë se sa lehtë përhapet, mund të flet fakti se nëse 10 persona I kemi të eksponuar ndaj një personit I cili është në fazën kur mund të përhap virusin, prej atyre 10-ve 9 persona do të sëmuan. Do të thotë që mas mirë të flet se sa është, prandaj edhe kur kem folën në kuadër të emisionit Ora Medica, e kam pa në plan që gjithçka të realizojmë një emision për fruthin, I cili është aktual do thotë këtu te Nën Malzi, mirë po ka qenë përpara dhe është edhe tani në krejt shtetet përreth dhe në shumë vende të Evropës. Përse çdo njeri gjatë jetës së tij duhet të infektohet ndaj këtij virusi, pra infektohet gjithsesi nga ky virus. Pse? Po, nëse ne ekspozohem, do thotë virusit, është logjike se nëse nuk kemi mbrojtje imunologjike ndaj atij virusit, ne do të infektohemi ndaj tij. Unë pak pari ceka se në shumë vende, për shembull disa sëmundje e dim si ka qenë sëmundja e rubeolës, e cila ka qenë me një vdekshmëri jashtëzakonisht lartë, është krejtësisht zhduk, do thotë nuk flasim ne për rubeolën. Sikur të ishte virusi, me siguri do të paraqitej sëmundja përsëri. Mirë po, pasi fruthi është sëmundje e cili ku burimi është vetëm njeriu, do thotë burimi I fruthit nuk është kurkush tjetër, vetëm njeriu është burimi I fruthit, secili njeri nuk lind me atë imunitetin ndaj këtij virusi. Do thotë ajo është gjë normale, nëse bën kontakt me virusin, është normale se do të smuhet. Në favor të kësaj e ceka pak më parë faktin se sa ngjitse është kjo sëmundje, do thotë prej 10 vetëve të eksponuar 9 do të smuhen. Çka është tjetër me rëndësi ne këtu të dimë, nëse si rezultat I vaksinimit kemi formuar një imunitet kolektiv, për shembull këtu në televizionin Bojnë krejt janë të vaksinuar, për shembull pe marr vetëm unë nuk jam I vaksinuar. Nëse vjen një person I cili është me fruth ose dikush prej jush vjen në kontakt me një person I cili është I smur prej fruthit, mundësia që të përcjellë vetëm te ai personi I cili nuk është I mbrojtur, do thotë nuk është I vaksinuar ose nuk e ka kaluar sëmundjen, pasi kjo sëmundje lën një imunitet të përjetshëm, është jashtëzakonisht e vogël. Do thotë nëse dikush prej juve takohet me atë person, nuk ka gjasa të përcjellit te unë sëmundjen. Nëse unë e kam fatin e keq që pikërisht unë takohem me atë person duhet ekspozohe, atëherë është normale se do ta fitoj sëmundjen pasi nuk kemi një imunitet lindur ndaj kësaj sëmundje. Kjo është përgjigje në pyetjen tuaj. Do thotë nuk kem imunitet lindur ndaj saj, mirë po atë imunitet ne duhet ta fitojmë gjatë jetës, ose në mënyrë që të smuhemi, ose në mënyrë e cila është tani shumë
logjike e pranueshme në botën e civilizuar që të vaksinohemi dhe kështu e formojmë imunitetin. Pra nëse personi një herë sëmurët nga ky virus, nuk ekziston më mundësia që ai të sëmurët sërish të preket nga ky virus. Është do thotë lënë një imunitet përjetshëm. Cilat janë ato simptoma të cilat shfaqen tek personat e infektuar nga ky virus? Unë po s'pari them se do thotë morbidet apo frymuthi është sëmundje respiratore, dhe kryesisht përhapet me ato aerosole, do thotë me ato, të them kështu thjesht, ato pikat e sekreteve të gojës gjatë të folunit, gjatë kolliturit, dhe zakonisht ashtu pezullon, do thotë në ato pikë të vogla pezullon në ajër dhe vjen në kontakt me mukozat e personave tjerë, do thotë traktit respirator nazofaringeal, do thotë pjesa e huncës, fytyt, gojës e ashtu. Prandaj është edhe problem për mi për ndalua neve kur kem bisedua herën e fundit, kur kem bisedua për gripin, kur e cekme se është sëmundje respiratore dhe e cekme se është jashtëzakonisht vështirë të parandalohet sëmundjet respiratore, mund për shkak të faktit se përhapen kështu përmes ajrit, mirë po mund të përhapen edhe përmes kontaktit, për shembull, nëse me sekretet nazofaringësit kontaminohen pjesët orëndit për rreth, do një person i prek, si rezultat e saj i prek mukozat e veta në hud apo në sy, dhe si rezultati i saj mund të vijë deri te arritja e virusit në mukoza ku në epitelin e cila atë vazhdon edhe të zhvillohet. Thotë si rezultati i saj, ne kur jemi afër një personit i cili është i smur dhe pikërisht është në fazën kur është infektiv për krejt tjerë, atëherë normalisht se sikur doshim një mbrojtje ideale do duhet i mbrojmë jo vetëm hudën e gojen me maskat kirurgjike apo epidemiologjike, në varë çfarë maske do të përdorim, mirë po duhet mbronim edhe syt. Pikërisht për shkak se virusi i cili gjendet në ajër si rezultati i kësaj që folme deri tash, që mos të bjen në kontakt as me mukozat, në këtë rast me konjunktivat e syve. Çka do thotë se është jashtëzakonisht problematike përhapja e gjitha sëmundjeve të cilat janë respiratore, ose parandalimi i tyre. Se u përket simptomeve, s'parit kisha bisedua për atë që ne quajmë inkubacioni. Do thotë është periudha për eksponimit një personit, kur ai eksponohet sëmurit, do thotë të zbërthejmë këtë eksponohet kur gjendet para një personit smur, dhe momentit kur paraqiten simptomet klinike, do thotë kur paraqiten simptomet e para. Zakonisht ky ka një periudhë inkubacionit i cili për dallim prej shumë sëmundjeve tjera infektive mund të jetë është edhe ma fikse, si vetë aty 10 minus 1 plus 1 ditë, do thotë mund me llogarit dikun 10-11 ditë dhe 12 ditë. Kjo është ajo periudha e cila kalon do thotë prej eksponimit personit i cili është i smur deri te paraqitja e simptomeve të para. Do thotë në momentin kur fillojnë të paraqiten simptomet e para, ne zakonisht atë kohë e quajmë si stadiumi kateral i sëmundjes, pasi sëmundja e morbileve kalon në për 3 stadiume. Kalon në për stadiumin kateral, në për stadiumin egzantemik, kur paraqitet egzantema, dhe në fund e kemi si të sëmundje tjera për stadin e rekovalescencës apo përmirësimit të personit. Në stadin kateral, zakonisht simptomet janë temperatura, vjen deri te paraqitja e temperaturës së lartë, vjen deri te konjunktiviti apo skuqunit e syve, deri te kolli, dhe çka është mund të jetë karakteristik e veçantë e kësaj sëmundje, është paraqitja e njovave të koplikut, cilat paraqiten në mukozën, do thotë në zgavrën e gojës, në pjesën ku gjenden afër do thotë molarëve të poshtëm ose llamballëve të poshtëm. Çka është karakteristik për arsye se paraqitet janë si pika të bardha ose të përhime, të rrethuame me një ngjyrë të kuqe rreth. Do thotë normalisht kjo është një ndër shenjat më karakteristike e cila paraqitet në këtë stadium. Në stadiumin kateral
do thotë personi është infektiv, është periudha ku është kulminacioni i mundësisë për hapjen e kësaj sëmundje dhe zakonisht ne e bëjmë një renditje në këtë mënyrë se personi është 4 ditë infektiv para paraqitjes së egzantemës, do thotë kur fillojnë puçrat e ato makulopapuloze për cilat do të flasim më vonë, dhe 4 ditë mas. Do thotë momentin e paraqitjes së egzantemës e marrim si një kufi kur flasim për një person sa ditë do të jetë infektiv, që të dimë për arsye a kemi qenë prezent, jem eksponua një personi tillë në momentin kur ka qenë në kulmin e përhapjes të sëmundjes, apo në një kohë ku mund të jetë mundësia është më e vogël. Kisha vazhduar për stadiumin egzantemik, do thotë paraqitja e egzantemës e cila është makulopapuloze, e cila fillon zakonisht fillon pas veshëve, e përfshin faqet, qafën, krahërorin dhe e ka një përhapje kranialo-kaudale. Do thotë shkon prej slartit, shkon poshtë. Zakonisht këto janë puçra, do thotë makulopapuloze, do thotë nuk janë të vogla, dhe shpesh bashkohen njëra me tjetrën me një ngjyrë të kuqe, me një eritem. Dhe në fund normalisht në këtë stadium temperaturat arrin të nivelet më të larta, diku janë prej 39 deri në 40 do thotë gradë. Kështu që mund të jetë gjendja për shkak të paraqitjeve të puçrave nëpër trup, është një gjendje pak shumë edhe më stresogene, dhe njerëzit edhe frigohen pak më shumë, dhe kalojmë në stadiumin e tretë, i cili është stadiumi i rekonvalescencës, ku të themi këtë se stadiumi i parë ose stadiumi katëral zgjat përafërsisht 3 deri në 4 ditë, stadiumi i egzantemës zgjat prej 2 deri në 3 ditë, faktikisht pak më pak, kurse vjen stadiumi i përmirësimit apo i rekonvalescencës, ku zakonisht fillojnë të tërheqen krejt këto simptomet, të cilat janë paraqitur në 2 stadiumet e përparshme, do të thotë në stadiumin katëral dhe në stadiumin egzantemik. A mund të sjellë ndonjë komplikacion në fakt kjo sëmundje, ky virus, ndonjë komplikacion sa i përket ndonjë organi apo në përgjithësi? Po pikërisht kur flasim për stadiumin e rekonvalescencës, themi se zakonisht krejt simptomet fillojnë të tërhiqen, do thotë fillon temperatura, që është një ndër shenjat më të mira se organizmi është të përballuar këtë sëmundje, do thotë bjen temperatura, fillon të largohet egzantema, dhe njeriu fillon të marr forcë, të kthehet oreksi për ushqim, do thotë fillon të ndjej veten mirë, dhe kjo është ajo kohë kur ne mund të themi se personi është të shkuar ka përmirësimi apo rekonvalescenca e plot. Mirë po nëse zgjat edhe në këtë kohë e cila do të ishte, do thotë 2-3 ditë pas stadiumit egzantemik, nëse përsëri kemi probleme, nuk bjen temperatura, do thotë nuk janë të tërhiq simptomet, atëherë ne duhet të dyshojmë se diçka nuk është në rregull, dhe se si rezultat i sëmundjes së frunthit ka ardhur te komplikimit. Komplikimet mund të jenë të rënda, varësisht prej gjendjes imunologjike të personit, dhe zakonisht mund të jenë prej pezmatimit të veshit, çka vëkin diçka më të vogla, mirë po mund të jenë atë pezmatimi mushkërive, dhe mund të vjen deri te pezmatimi i trunit ose encefaliti. Tash ka edhe një rast tjetër, për shembull në 1 milion raste, mirë po ajo nuk një encefaliti i cili është kështu subakut skleratizuese, atje mirë po është një rast i cili është një person 1 milion, kështu është më i rrallë shumë, kështu që as s'vlen ta përmendim. Kur duhet ne të shkojmë të vizitojmë mjekun, nëse natyrisht sëmuremi ose infektohemi nga fruti? Në cilin moment? Kur flasim për fruthin, ne zakonisht mendojmë për shembull në ato raste kur kemi raste të fruthit diku në rrethin ton, në kolektiv ku punojmë,
të fëmijën tanë, do thot kur kem dëgjuar se dikush e ka përballuar, normalisht për arsye se simptomet janë shumë veçanërisht kur flasim për stadiumin kateral, do thot janë simptome të përziershme, temperaturë, japin edhe sëmundje tjera virale, edhe sëmundje tjera, kështu që pak a shumë ne nuk mund të jemi të sigurt, është në pyetje fruthi. Mirë po, kur paraqitet, do thot, ekzantema, kur paraqitet ndryshimet, atëherë njeri dyshon se është një prej këtyre sëmundjeve të cilat paraqiten me ekzantem. Mirë po, nëse ne kemi përpara dije se dikush është i smur prej fruthit dhe paraqiten krejt këto simptome, a ne kemi qenë në kontakt me atë person, atëherë duhet dyshojmë se edhe na mund të jetë kemi marrë fruthin, nëse e dimë statusin ton të vaksinimit, nëse nuk jemi të vaksinuar, ose nëse e dim se fruthin nuk e kem pas si smundje përpara. Në ato kushte, nëse krejt këto bleven, atëherë ne mund të dyshojmë se mund të jetë është në pyetje fruthi, ose normalisht si çdo smundje tjera i drejtohemi mjekut i cili do të na udhëzojë më tej. Normalisht. Juve keni përmendur vaksinën, pra ekziston vaksina kundër fruthit, do thotë që çdo njeri është nevojshme të vaksinohet apo jo? Po normalisht, unë edhe në rastin kur kemi folë për gripin, kom thënë se një ndër arritjet më të mëdha të njerëzimit janë pikërisht vaksinat. Do të ishte bota jashtëzakonisht e pakuptueshme prej perspektivës sonë, sot kur e shiqojmë, sikur mos kishim vaksina, sikur mos kishim antibiotik, me vërtet do të duke një botë të tmerrshme, do thotë, duke ju falenderuar vakcinave na kemi arrit për me fituar shumë smundje. Smundjet e fëminisë sot pak a shumë si përmend nuk janë aktuale për fat keq kur njerëzit nuk i vakcinojnë fëmijën në kohë dhe sipas orarit të vaksinimit, do thotë si rezultat i saj edhe paraqiten këtë smundje. Për arsye se për smundjet për cilat kemi vaksina, ato faktikisht kalojnë në harres. Faktikisht na kur thon smundjet e fëminisë i përdorim, do thotë mund të jetë për doni politikanë në bisedën politike që duket i pa pjekun, atë thonë nuk i ka kaluar smundjet e fëminisë. Mirë po ne nuk kemi biseda të shpeshta. Për shembull, ne këtu veçanërisht në emisionin Ora Medika, duket më shumë se 15 vite, krejt smundjet e cilat kanë qenë aktuale në botë, jo vetëm te ne, por që kanë qenë aktuale në botë, kemi biseduar për to. Po shumë rrallë kemi para rast me biseduar për smundjet fëmirisë për arsye se ato janë jashtëzakonisht rralla, veçanërisht nëse kundër atyne ose për mbrojtjen për tyne ekziston vaksina. Kështu që vaksina është e rekomandueshme për secilin person se paraqet një mundësi që në mënyrë aktive t'ja mundsojmë organizmin tonë që të mbrohet nga kjo smundje. Dhe zakonisht ekziston vaksinimi me dy vaksina. Vaksina e parë merret kur fëmia i bën 12 muaj, do thotë vitin e parë, e dyta në atë periudhën kur shkohet në shkollë, do thotë prej moshës 5 deri në 8 vjeçare, dhe personi i cili i merr dy vaksina llogaritet si person i mbrojtur komplet. Do thotë ajo që është me rëndësi këtu se u përket vaksinave, do thotë një vaksinë llogaritet diku mbrojtja 85%, jo pak më lart, kurse me dy vaksina llogaritet prej 85% deri 90% faktikisht me një dozë, kurse me dy doza llogaritet diku 95 deri 97%, që është një përqindje jashtëzakonisht e madhe. Do thotë nuk ekziston vaksinë në botë e cila ka mbrojtjen 100%. Mirë po, kur e llogarisim 97%, mund të flasim se ajo është jashtëzakonisht e madhe. Kështu që detyra e prindve është që në bazë të asaj të çka din shkenca e medicinës e sotshme, të sillet dhe të vaksinojnë fëmijën, pikërisht për shkak të asaj që mos të kemi raste të smuhen fëmija prej smundjes së fruthit, po edhe jo vetëm fëmija, por edhe tjerë të rritunit mos të vinë deri te komplikimit, të cilat kemi biseduar deri tani, dhe mos të harrojmë se na kemi paraste, për shembull në rreth këtu në Ballkan që ka paraste vdekje, që kanë vdekë njerëzit prej fruthit, për arsye se sikurse edhe për çdo smundje tjetër, kemi kategori të cilat janë të rrezikuara, jo vetëm prej fruthit,
Po janë të rrezikuame prej gripit, janë të rrezikuame prej çdo sëmundje tjetër virale apo bakteriale, janë kategoritë e veçanta personat të cilët kanë sëmundje kronike, personat të cilët kanë problem me imunitetin, personat të cilët femrat të cilat janë shtatzana, zakonisht kështu që në grupin e të rrezikuame prej fruthit janë edhe fëmijët të cilët janë moshën më të vogël se 1 vjet. Aty llogaritet për shembull foshnjat mund të jetë nëse nëna ka qenë vaksinuame ose ka qenë smur prej fruthit, e ka fituar një imunitet që imunitetin e saj ta përcjelli nëpërmes gjashtazanisë, do thotë të frytit, e asille si rezultati i saj ai të jetë i mbrojtur në muajt e parë. Mirë po, pas aty atëherë kur bjen deteramja e imunoglobulineve, atëherë është problematike dhe është i ndjeshëm pikërisht në atë kohë. Prandaj janë rekomandime që personat cilët janë smur e kanë qenë të ekspozuar personit i cili ka qenë me fruth, i cili e vuan smundjen e fruthit, që ta 5 ditë pas asaj kohës që kalon eksponimi, që deri prej 5 deri 21 ditë mos të shëtiten, mos të bjenë në kontakte, të largohen kontakteve me grupet e rrezikuame, pikërisht të grupe për të cilat fola, do të largohen aty në kontakteve. Normalisht fëmijët të cilët i kanë simptomet e gripit mos shkojnë në qelëve, mos shkojnë në shkolla, mos shkojnë, do thotë në atë kohë të kalojnë në një mënyrë të izolimit, do thotë në familje apo në spital. Pikërisht këtu dua dhe të ndërlidhem, pra çfarë konkretisht ju rekomandohet personave të infektuar nga fruthi? Çfarë të bëjnë gjatë asaj periudhe që ata janë të infektuar? Po, normalisht që të rrinë, do thotë, zakonisht kryesisht ne kemi rastet e hospitalizuara. Mirë po nëse nuk janë të hospitalizuar, atëherë të jenë në një mënyrë të një izolimit shtëpiak. Çka do thotë që të rrinë në dhomë mos dalin prej asaj dhomës ku gjenden, nëse u duhet diku me dalë antar tjerë nuk kanë pas fruthin, atëherë është mirë ta përdorin atë maskën kirurgjike, nëse kalojnë për ndonjë korridor apo çka po diun ku asi. Është mirë që me qëllim që t'i ruajnë tjerë, dhomën ku janë ata të vendosun ta ajrosin shpesh, të kujdeset për ta personi i cili ose është i vaksinuar ose ka qenë i smur prej fruthit, dhe këto do të ishin normalisht sa i përket ushqimit, që të ushqehet mirë, të përdori vitaminat, përdori lengje. Nuk kemi na një terapi, ose mund të jetë do të flasim më vonë për terapinë se kanë sëmundje virale, dhe s'kem terapi të veçantë për to. Mirë po këto do të ishin rekomandimet kryesore që prej asaj derisa të kalojnë krejt simptomet, që faktikisht të rrinë të shtëpia. Sa zgjasin këto simptome? Sa kohë? Po, si që thash më parë, stadiumi kateral është diku 34 ditë, atë vjen ky stadiumi i cili është egzantemik 2 deri në 3 ditë. Do thotë na e llogarisim se ata persona diku kur të llogaritsh edhe 3-4 ditë derisa vjen deri te përmirësimi i plot, është mirë që të rrinë të shtëpia. Do thotë gjithmonë nisemi prej parimit, ata kanë mundësi që të infektojnë të tjerë 4 ditë para paraqitjes së egzantemës dhe 4 ditë pas paraqitjes. Megjithëse 4 ditë e para janë shumë më të rrezikshme, për arsye se nuk jemi sigurt se janë prej fruthit, edhe pse në mukozat e traktit respirator gjendet një numër i madh i virusëve. Pikërisht edhe me paraqitjen e stadiumit egzantemik dhe aty shko më vonë numri i virusëve në mukozën zvogëlohet, kështu që ai potenciali infektiv i tyre bjen. Mirë po prapë janë infektiv. Dhe varësisht edhe prej imunitetit tjerë, megjithëse nuk kemi mbrojtje, nuk ekziston person i cili është i mbrojtur kështu do thotë prej fruthit. Për shkak të faktit se thamë është jashtëzakonisht infektiv, tregon edhe fakti se nëse prej llojeve të eksponuar nënt smuhen, atëherë është ajo në përqindje jashtëzakonisht e lartë. Përse ishte pikërisht ky viti themi më i rrezikshëm ose më shumë i përhapur fruthi
jo vetëm në Martëzi, por edhe në rajon. Përse ndodhi, çfarë mendimi keni? Po, është shumë lehtë pse ndodhi, do thotë për arsye se njerëzit kanë filluar mos t'i vaksinojnë fëmijët. Edhe do thotë, edhe në mos kishte ndodhur ky vit, megjithëse kanë filluar vitin e kaluar kem rasti Rumunia si, do thotë kishte ndodhur, kishte ardhur një vit tjetër, o kishte ardhur një vit tjetër. Do thotë gjithmonë ka më ndodhur. Nëse ne nuk e përfshim me vaksinim popullatën ashtu siç duhet, ne duhet presim se do të paraqiten sëmundjet të cilat ne i parandalojmë. Do thotë kur e shqetëson prej një këndit kështu, bota është e bukur, nuk ka sëmundje, unë kur bisedoj me ju ma shumë të kam qejf me bisedua për letërsi, dhe kur e këshyr në atë kënd, jem kështu të relaksuam, mirë po nuk duhet harrojmë se atë relaksim duhet t'ja dedikojmë, ose t'i falenderojmë pikërisht zhvillimit mjekësisë, zhvillimit shkencë, zbulimit vakcinave. Do thotë ne sot pak parë bisedova kem shumë sëmundje të cilat ma shumë pak i përmendim, pse ato gjenden diku, kem dëgjuar se diku janë për botë, mirë po nuk janë te na për arsye se ne vaksinohemi. Në momentin kur ne të vendosim për shkaqe të ndryshme, jo dini se njerëzit sot lexojnë shumë, e prej atyne shumë leximeve lexojnë edhe gjëra të cilat nuk kanë liruje dhe i marrin si realitet. Thot interneti është një botë krejtësisht e madhe dhe njeri aty gjithmonë duhet me di çka ka me zgjell. Shpesh është shumë vështirë se çka mundet me zgjell. Mirë po kemi edhe persona ndryshëm të cilat merren me çka po diun grupe ndryshme të intereseve edhe njerëzit bjen në ndikime të ndryshme. Kështu që shpesh ndodh që i lën pas doret ato rekomandimet të cilat i nje medicina sot botnore, do thotë organizata botnore e shëndetësisë. Kështu që nëse njerëzit do të vazhdoshin në atë mënyrë që sa më pak t'i vaksinojmë fëmijën, të do të paraqiteshin sëmundjeve tjera. Ne dim se për shembull kem fituar sëmundjen e poliomielitit, paraqitet me paraliza. Do thotë vetëm kur i mendon njeri ato gjëra e shesa se sa është e rëndësishme arritjet e medicinës së sotshme, a veçanërisht kur është në pyetje vaksina. Mund të themi me një siguri të jashtëzakonshme se vakcinat janë një ndër zbulimet me antibiotikë të tjera, zbulimet më të mëdha të cilat i ka bën njerëzimi. Kështu që njeri duhet kur ekzistojnë mundësitë duhet që ti shfrytëzojnë. Përveç vaksinës e cila është një mbrojtës i mirë ndaj këtij virusi, pra ndaj fruthit, a ekziston ndonjë ilaç tjetër i cili rekomandohet nga mjekët për persona të cilët infektohen nga ky virus? Sikurse e cekme pak më parë, do thotë në pyetje është sëmundje virale. Për sëmundje virale vështirë se mund të bisedojmë në shumicën e rasteve, do thotë në shumicën e rasteve vështirë se mund të bisedojmë për një terapi specifike. Do thotë na zakonisht kalojmë në një terapi e cila është terapi simptomatike. Në botë ekziston për shembull te personi i cili ka qenë i eksponuar, ekziston edhe gamaglobulinet hiperimune humane, të cilat u jepen personave si rezultat edhe ato është shumë momentet e para, për shembull deri mund me llogarit 3 ditë e para deri në 6 ditë, mirë, po nëse japin 3 ditë e para, do të kemi sëmundja nuk do të paraqitet, prej 3 deri në 6 ditë ekziston mundësia që të paraqitet, mirë, po do të paraqitet me një formë shumë më të lehtë klinike. Ekzistojnë, por kryesisht të përdoren janë në shtetet zhvilluara, mirë po përdoren për personat e cilët janë ka hektik, do thotë personat të cilët janë dobësuar, të cilët janë në rrezik e kanë rënë në kontakt me virusin. Edhe sa i përket vaksinimit, nëse dikush ka qenë në kontakt me personin e asaj dhe vaksinohet brenda mosmirit brenda 48 orëve, mirë po të lanë mundësinë edhe në 72 orë, prap ekziston mundësia që mos se muhet ose edhe nëse se muhet që ajo të kalojë në një formë e cila është normalisht shumë më e lehtë. Normalisht secili vakcinë i ka edhe kontradikcionet e veta,
do thotë akute, edhe I ka kontradiksionet e veta, cilat janë jo akute, po mbaren prej gjendjes shëndetësore të personit. Do thotë nëse dikush është I smur prej doni smundje e cila e kompromiton imunitetin e tij, apo është në një terapi siç është rasti me smundjet malinje, ku është me kemioterapi apo është me radioterapi, normalisht se ata personave nuk mund të marrin vaksinën, se ne kur flasim për vaksinën kundra frunthit, është një vaksinë e kombinuar, do thotë morbili, parotiti dhe rubeole, do thotë është për 3 smundje, dhe është vaksinë e cila përbehet prej viruseve dobësuara, do thotë viruseve gjalla por dobësuara. Prandaj ekzistojnë persona të cilët edhe nuk mund t'i marrin vaksinën. Por mirë, ato janë sqarime që vabojnë doktorët e zgjedhur ose pediatri. Kjo hin gjëra të cilat kalojnë në atë sferë. Mirë po, për teleshikuesit tonë është mirë që ta dinë ata. Unë zakonisht mundohet që t'u flas jashtëzakonisht thjesht. Ne shpesh kështu në bisedat e përditshme tallemi se tim predmet do I shprehet bukur malsore ose do një shprehje që unë se kom tije prej motit. Edhe ata për arsye se a mua më pëlqejnë ato jashtëzakonisht, prandaj mundohet që të bisedojnë, shpesh e përdori edhe atë diftongun arkaik, do thotë ato që janë përdor. Mirë po, do të them edhe diçka tjetër se unë jam rrit një familje e cila është marrë shumë me letërsi dhe për shembull baba Pjetër Jaxha Gjergji kanë qenë personat e parë të cilët e kanë në shkencore paraqit epikën dhe lirikën e malsorëve. Jo mbledh thjesht, por do të bën si vepra shkencore të cilat I kanë mbrojt normalisht në Zagreb. Kështu që edhe pse kam qenë jashtëzakonisht I interesuar në përgjithësi në letërsi në këto gjëra të cilat kanë bënë me traditën tonë, por njëkohësisht kam qenë edhe jashtë edhe gjimnazin në Shkup, gjithmonë kam qenë kontakt me epikën, lirikën, malsore dhe këto shprehjet e bukura që na I përdorim. Detyra e doktorit është normalisht që të flasin në gjuhën e popullit, që normalisht se ne e përdorim gjuhën e unisuar, është diçka normale, mirë po tentoj që çdo rast I cili nuk çdo term ose si të jetë në gjuhën letrare apo term latin, që ta zbërthej në atë mënyrë që ta kuptojnë teleshikuesit tonë dhe me të vërtetë të kenë ndonjë dobi prej emisioneve tona. Se nëse nuk kanë dobi ose u met diçka e paqartë, atëherë emisioni nuk ka kuptim. Por edhe tentoj që t'u jap disa informata të cilat janë kështu jashtëzakonisht praktike, edhe për kulturë të përgjithshme, por edhe në moment nëse vjen deri te paraqitja e smundjes, se si të reagojnë dhe si të veprojnë në momente të tilla. Unë ju falenderoj nga zemra që pranuat dhe pranoni gjithmonë ftesën tonë dhe natyrisht besoj që informacione, këshilla kanë shkuar tek ata persona të cilët shikojnë ekranin e televizionit Vojnë. Shumë faleminderit. Faleminderit, unë këtë pjesën e fundit të emisionit desha pak të relaksoj, do thotë me qëllim se është një smundje e cila është smundje me cilën ne kemi qenë në kontakt gjithmonë, do thotë dhe do jemi. Edhe prind tanë edhe gjyshat tanë kanë dëgjuar për to, nuk është një smundje e cila për të parën herë paraqitet ose diçka e re, mirë po një smundje të cilët duhet I kushtojmë kujdesin e duhur dhe të sjellimi në bazë të asaj se si sjellet bota bashkëkohore, bota e cila bazohet dhe funksionon sipas shkencës dhe arritjeve të shkencës bashkëkohore. Shumë faleminderit. Shikues të nderuar, ishte me ne Dr. Anton Gjurafçaj. Ju faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.